Si çdo projekt i ri dhe projekti i shumë trumbetuar i hekurudhës shqiptare është shoqëruar me hije dyshimi. Të shqetësuar janë shfaqur së fundmi kategoria e personave me aftësi ndryshe. Duke parë që gjithmonë infrastruktura këtu, kur diçka restaurohet ose ndërtohet nga fillimi, gjithmonë kategoria e personave si ndryshe harrohet. Unë kam parë disa raste në qytetin e Durrësit, që është kërkuar pra që infrastruktura se godina të kenë përshtatshmëri për personave me aftësi ndryshe, është premtuar dhe është harruar. Unë ndaj kështë shqetësim duke parë këtë projekt madhor, unë shpreh shqetësimin si kategori, që është momenti që gjithçka të merret parasysh. Prandaj ata kanë kërkuar në rrugë zyrtare më tepër informacion nga Ministria e Infrastrukturës dhe Energjisë. Thjesht është premtuar me fjalë, po nuk na kanë paraqitur një projekt ku tregon që godina e re e hekurudhës do të bëhet pra me ramp, pedon, pjertësinë e duhur. Që nga infrastruktura e godinës e deri tek trenat dhe tualetet, këto kërkesa përfshin gjithçka që u siguron se shërbimet hekurudhore do të jenë të aksesueshme dhe të përdorshme prej tyre. Për t'i dhënë një përgjigje zyrtare këtij shqetësimi të ngritur, Euronews Albania ju drejtua me një kërkesë për informacion hekurudhës shqiptare. Në përgjigje nga dhënë kjo e fundit thekson se rehabilitimi i linjës hekurudhore Durrës-Tiranë, si dhe ndërtimi i linjës hekurudhore në drejtim të aeroportit ndërkombëtar të Rinasit kanë të përfshira gjithashtu të gjitha hapësirat dhe specifikat e nevojshme për lëvizshmërinë e personave me aftësi të kufizuara. Referuar përgjigjes, elementet që do të mundësojnë dhe përmirësojnë aksesin për përdoruesit me aftësi të kufizuara janë ashensor dhe rampa, parmak në rampa dhe shkall, shenjat me printime të mëdha dhe me prekje, sistemet e informacionit audio dhe vizuale, dritaret aksesueshme të kabinave të biletave, shirita paralajmërues në skajet e platformës dhe tualetet aksesueshme.